Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian po diskutojnë gjerësisht për bisedimet rreth zgjidhjes së çështjes së emrit të Maqedonisë, lidhur me këtë përfaqësuesja e lartë të BE-s për politikë të jashtme Federica Mogherini u takua me ministrin e jashtëm të Shkupit Nikola Dimitrov, pas bisedës zyrtarja e Brukselit dha një prononcim të shkurtër për media. With the foreign minister of the former Yugoslav Republic of Macedonia together with the Sa po kam dal nga një takim informal pune me ministrin e jashtëm të ish Republikës Jugoslave të Maqedonisë, së bashku me ministrat e jashtëm të vendeve antare, më lejoni t'ju them që ne të gjithë jemi të inkurajuar për progresin e bërë, veçanërisht në negociatat me Athinën, në çështjen e emrit, pra ne të gjithë do të punojmë për të mbështetur dhe shoqëruar një rezultat pozitiv të këtyre negociatave të rëndësishme. Mediat shqiptare të Maqedonisë raportuan se në Bruksel mund të zhvillohej dhe një takim mes dy ministrave të jashtëm Dimitrov dhe Kocias, por një gjë e tillë ende nuk është konfirmuar, duke u bazuar në qendrimet e disa vendeve anëtare të BE-s, të cilat kundërshtojnë fillimin e negociatave me Maqedoninë. Analistët mendojnë se mundësitë e zgjidhjes po shterojnë, ndërkohë Greqia kohëve të fundit refuzoi zyrtarisht propozimin e Republikës së Maqedonisë së Ilindenit, që u vendos në tryezë nga Shkupi.